Një ditë pas arrestimit, dy nga katër anëtarët e bandës, sigurisht me makinat e bankave, dolën për masë sigurie në gjykatën e Tiranës. Fatjon Xhiliu u mbriti në gjykatë nën masa të forta sigurie. Ish polici i kompanisë private e akuzuar për grabitjen e prindit me para në aksin Qafkasha Rinas. Shprehu vendes të thellë përpara gjykatës Fida Osmani, por ende nuk është caktuar nëse ai do të bëhet apo jo i penduar i drejtësisë. Të njëjtin qëndrim mbajtje dhe i pandemri tjetër ishte efektiv i forcave komando Ditjon Memlika, i cili kërkoi mëshirë përpara trupit gjykues. Prokurorët i kishin kërkuar gjykatës që të caktonte masën e sigurisë së arrestit me burg për të pandehurit, kërkesë e cila u lan fuqi nga trupi gjykues. Vendosi vlerësimin si ligjshëm të ndalimit për personin në hetim Fatjon Xhiliu, caktimin e masës sigurimit për personin në hetim, arrest në burg të parashikuar nga leni 238 i kodit procedurës penale. Sipas akuzës, Xhiliu ka treguar edhe mënyrën se si funksiononte grupi kriminal. A ishte personi që lajmëronte oraret e levizjes së mjeteve të blinduara me para, por edhe mënyrën e organizimit të kompanisë private të policisë. Mbi këto të dhëna u organizuan dy grabitjet në Kashar në dhjetor 2015 dhe në shkurt 2017, por në fund të seancës avokati i pandehurit Fatjon Xhiliu theksoi se arrestimi i tij ishte bërë në kundërshtim me ligjin. Në mënyrë të kundraligjshme, antiligjore, antikushtetuese, vendosi caktimin vlerësimin e ligjshëm të ndalimit të personit të dyshuar, si dhe caktimin e masës sigurimit arrestit në burg. Dua të vetëm ndaj një fakt se të drejtat kushtetuese dhe ligjore të dyshuarit janë mohuar që nga momenti i parë i arrestimit të tij. Para gjykatës pritet të dalin për masigurie dhe dy anëtarët e tjerë të grupit. Naim Avdula ish ushtar profesionist në Zallherr dhe Ernest Kupa, një biznesmen nga Kruja, ndërkohë janë shpallur në kërkim Admir Murataj dhe një tjetër person që ka lidhje me bandën.